të theksuara sa i përket sigurisht infrastrukturës që shteti ofron për këtë shtresë në Shqipëri, po ashtu kemi dëgjuar pretendimet, ndërkohë që kërkojnë më tepër mbështetje dhe deri ku do të vazhdojë marshimi i tyre, Migena? Marshimi i tyre do të vazhdojë drejt Bashkisë së Tiranës Arnold, do përpiqem ndërkohë të marr edhe të tjerë persona të cilët kanë të njëjtin problem, pra vuajnë në radhë të parë pikërisht mungesën e aftësisë për të parë. Përshëndetje zotrim. Jemi live në Syri Televizion. Cilat janë problematikat tuaja në përditshmëri? Nuk ka që t'jemi më keq më, me thonë të drejtë. O, vezo. Lëshoj, ikse mangës detalja, Ne jena cop si thush, po ne boft haje vetëm bashkëshor që kena shoqëro që dalim ka gjysore për rrezë dielli si thonë. Po gjithë ditë mbyll. Sa ju përkrah bashkia dhe qeveria në lidhje nga gjendja ekonomike? Bashkia po huaj se fare. As nuk do me ditë gjon, nuk qa kokën gjon që a je me defekt, as je me defekt, a ke siklet, as ke siklet, ke buk me hongër, as ke buk me hongër. A përfitoni ndihmë ekonomike ose personi që ju shoqëron? Jo, marrë vetëm kujdesarin si i verbër, përkrajnë atë më që kujdesarin gruja, bashkëshortje, dhe vetë jam i verbër si që vetëm këtë përfitoj. Qëtë gjosë s'kam asgjë, as njëmë, as njëmë sociale, njëmë ekonomike, jo, nuk ka. Ju faleminderit. Rrafsh. Migena, pra, duke dëgjuar pretendimet e të verbërve, shohim se kanë probleme të theksuara sa i përket mbështetjes së shtetit,